Ja gocani i bera, si që i thash. Shiko si kanë dalë, o Zot i madh. Të duhen skuqur avash avash, që të skuqen në brenda, edhe po bëj pjatat gati, që t'i sistemoj. Edhe pjatën tjetër, akoma nuk kam mbaruar. Edhe si që shikoni, kanë dalë mrekullia vetë. O Zot, e parë që i bëj në këtë mënyrë. Edhe djathi brenda dhe proshuti, që është. Galbanino ka shkriri gjithi. Unë do ta jep recetën edhe juve e shikoni. Si që bëra unë. Mund t'i shtoni dhe erza brenda, unë nuk i shtova. Kanë dalë fantastike. Tani do t'i vendos në për pjata, po pres dhe se kam bërë dhe nuggets për Eliana. Edhe kanë darkë. Ciao!